Programi i gjeneratës së re digitale në Shqipëri STEM, aplikimi i të cilit nisi vetëm pak muaj më parë, pas në nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit mes Fondacionit Vodafone Albania dhe Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, ka nisur aplikimin me trajnimin e nxënësve të moshës së 12 deri në 14 vjeç dhe mësuesve në 12 shkolla të vendit. Faza e parë e këtij projekti u finalizua në një event ku u prezantuan dhe u vlerësuan me çmime projektet koduese më të mira. Në fazën e konkurimit u paraqiten 51 projekte të realizuara nga rreth 250 nxënës. Drejtoresha e përgjithshme e Vodafone Albania, Katja Stathaki, u shpreh entuziaste për aftësinë digjitale të nxënësve në moshë kaq të re. Si CEO një kompanie, jam shumë e lumtur të shikoj që kemi arritur të nxisim pak mendim në mendjet e gjeneratës së re. 10 vjet nga sot, shpresoj t'ju shikoj të bëni titujt e lajmeve që merreni me kodim. E pranishme në këtë event ishte edhe Ministri i Arsimit Evis Kushi. Se mendoja që në një periud kaq të shkurtër rezultatet e këtij projekti do ishin kaq domethënëse. Mendoj se do të ishin kaq shumë të përfshirë bashkë me mësuesit. Ne kemi plan që dhe vitin e ardhshëm, jo vetëm në 15 shkolla, por edhe në 30 shkolla dhe deri në fund të projektit, në fund të 3 viteve, ne do të kemi nëse 60 shkolla. Në fazën finale të konkurimit u përzodhën 10 projektet më të mira nga juria. Fëmijët kishin realizuar produkte që u vinë në ndim njerëzve me aftësi të kufizuara, që promovojnë agroturizmin apo e bëjnë më të sigur të ambientin shkollor. Projekti që meritoi çmimin e parë titullohej pikërisht Shkolla që duam. Nëpërmjet këtyre projekteve që realizuam, kuptuam që është teknologjia ajo që na jep zgjidhje shumë problemeve sociale, teknike, në shkollë dhe në jetë. Kemi vendosur të përdorim programimin, sensori temperaturës, janë nëse një bie një zjarr, temperatura rritet dhe janë tre llampa të ndryshme dhe nëse është temperatura shumë e lartë, do të ndizet një llampë kuqe dhe do të kuptohet që temperatura është e lartë dhe nxënësit mund të evakuojnë klasat dhe mjediset. Presidenti i Saiko NGO, Theo Anagnostopoulos, ju referua të rinjve si ardhmja e Generation Next. Ju jeni e ardhmja e Generation Next. Për gjatë këti udhëtimi, juve ju dha zgjidhje disa problemeve. Keni plotësuar të paktën fazën pilot të këti projekti dhe shpresoj ta keni shijuar. STEM financohet nga Fundacioni Vodafone Group si pjesa agendës strategjike për aftësimin digital në Evropë, duke investuar 90 milion euro në tregjet evropiane, dhe që do të shtrihet edhe për gjatë 3 viteve të ardhshme. Vodafone Albania është e para kompani private së cilës i lejohet të aprovojë një kurrikulum në sistemin e arsimit publik në Shqipëri.